Po ndiqni podcastin, miqësisht e Lida, episodi 31. Miq që kanë premtuar, do të sjell disa persona të cilët në gjykimin tim, po dhe në vlerësimet e gjëra që janë bërë, janë persona të cilët kanë ditur të gjejnë balancën midis planifikimit shumë të mirë dhe ekzekutimit shumë të mirë. Një nga këto është zonja Linda Shomo. Nëse do të pje një bio të plotë të saj, duhej një kohë shumë e gjatë, por po them vetëm pikat kryesore pse unë mendoj që po e sjell me idenë për të ndihmuar cilin do të ri, sidomos që vjen nga brezëri, por që vjen edhe nga backgroundi që mund të jetë ekonomik ose i teknologjisë informacionit. Linda vetë është themeluese dhe CEO sot e EasyPay, që është një platformë gjithëpërfshirëse e pagesës online në Shqipëri. Vetë ajo ka një rekord të provuar ekzekutiv të suksesshëm me mbi 23 vjet përvojë në IT dhe 17 vjet prej të cilave i ka dhe në sektorin financiar. Para se të vinte te EasyPay, ajo ka qenë menaxher IT në institucione të ndryshme financiare, si Banka Amerikane e Shqipërisë, Western Union, First Data International e tjera. Në vitin 2010 themeloi EasyPay dhe është një nga themeluesit dhe CEO-t e pakta të grave në sektorin e fintech të Ballkanit. Disa nga çmimet për rolin udhëheqës së saj dhe të EasyPay në revolucionin digjital financiar në Europë përfshin atë për shembull gruaja e vitit në TIC e 2014-s, gratë në fintech Powerlist 2017-s, të përzgjedhur nga Innovative Finance, ndërsa EasyPay vetë është zgjedhur si një nga kompanitë kryesore të fintech në Europë për përfshirjen financiare, e dhënë nga vetë Fintech Awards. Përveç drejtimit EasyPay, Linda është antare e bordit të shoqatës shqiptare të IT-s, e rritit shqiptar të konsulencës, e komitetit të grave në biznes, e dhomës amerikane të rikëtisë dhe e kooperatorit të rritit sipërmarrësve të grave shqiptare. Ajo ka një diplomë bachelor në shkenca kompjuterike, një MBA, një master dhe një certifikat në menaxhimin e konsulencës menaxhimit e tjera. Pa humbur shumë kohë, po futem në intervistën që kam bërë me Lindën nëpërmjet Skype. Vini re në fund fare jep dhe kontaktin se si ju mund të lidheni direkt me të, sidomos ajo është shumë e njohur edhe si mentore. Ju uroj dëgjim të këndshëm. Alo. Hi, po më dëgjon? Si kalove sot, si kishe ditën? Gjithë mirë. Si shkoj dita jote? Mirë, shumë mirë, duke vrapuar, po këndshëm. E shijova shumë takimin dje, edhe më lejo ta them dhe zyrtarisht, kështu që realisht nga ata persona që sa më shumë i njeh, aq më shumë vlera zbulon. Dhe e vlerësoj jashtëzakonisht shumë. Siç folëm dhe dje, ja do më gjithashtu, ndjeva mirë, vërtet. Falenderoj që po bëjmë këtë gjë dhe siç thamë dje, qoftë ju mund drejtohem me ty? Patjetër, është kënaqësi. Qoftë unë, ajo që ne po e bëjmë dhe arsyeja pse do duam të bisedojmë është qoftë edhe nëse ka 2-3 veta aty jashtë që duan të kuptojnë që në Shqipëri mund t'ja dalësh nëse punon fort. Dhe këto janë kushtet që ne thamë dhe diku folëm bashkë me njëra tjetrën. Po, unë do doja të lutem për të filluar me fjalët e tua, ne të njohim ty. Është Linda Shomo e EasyPay, këtë e dim. Nëse do ta përmbledhje një gjë tënde në vetë, si do doje që unë do të prezantoj? Pyetje e bukur që se kisha menduar ndonjëherë. Një person që punon nga mëngjesi deri në darkë. Okej. Dedikuar fushës teknologjisë prej 25 vitesh. Wow. Dhe dedikuar fushës financës prej 18 vitesh. Të dyja bashkë sot në botë po bëjnë një revolucion, për të cilën ne po mundohemi që atë revolucionin ta sjellim çik në Shqipëri. Është botë shumë e madhe, nuk e bëj dot vetëm. Dhe po mundohem që të rris atë skuadrën time, që impakti të jetë sa më i madh. Jam mama e lumtur, jam bashkëshorte e lumtur. Kam familje për të cilën borre. 2 fëmijë, çuni 21, goca 18. Ti kesh me jetë. Linda, nëse do të thoshja për kaq sa thua, si mund ta di dikush që je në thirrjen profesionale tënde? Pra është një vokacion profesional i yti që ti e di që është kjo.
një ndërthurje midis financës dhe teknologjisë. Po, më konkretisht, ajo që bëjmë është pagesat online, pagesa nga celulari, ose nga website-i, po tashmë gjithnjë më shumë gjërat tentojnë të bëhen nga celulari, sepse është më e thjeshtë për njerëzit. Kështu që edhe ajo që ne futëm risi në treg, kjo ishte, pra si mund të bësh pagesat. E para në kohë reale, pra kjo është një ndër ndryshimet që ne kemi sjellë në treg. Tashmë që ndodh në tregun shqiptar, jo fal EasyPay, po fal zhvillimeve që ka tregu, themi të drejtën, sepse ka ndryshuar gjëra. Teknologjia online tashmë është familjare për Shqipëri, për shumë shërbime. Çdo lloj shërbimi që ofrojnë, pagesa faturash, detyrimesh të ndryshme, drita, ujë, pagesa rimbushje celularësh, pagesa digital, Ajo që unë në fakt do ta dija është nga e kupton që kjo është gjëja që ti do doje të bëje në jetën tënde. Them që e kuptoj nga mënyra se sa më tërheq, sepse kur një gjë nuk të tërheq, pra kur nuk është pasioni nga brapa, nuk do i kisha dedikuar kaq shumë nga jeta ime. Vite, energji, orë, pafungesë nga familja, etj, do të thotë që është diçka që e dua shumë. Përndryshe nuk do kisha investuar kaq shumë. Pyetja është në fakt për ata të rinj që sot mund të jenë në tregun qoftë duke u edukuar në shkollat ekonomike me profil ekonomik apo ato teknologjisë. Nga mund të gjejnë atë profil të veçantë të tyre që mund t'i bëjë që të punoj kaq orë dhe ti të kënaqur dhe thotë që në fund të ditës është tamam gjëja që doja të bëja në jetën time. Çfarë hapash janë dashur për të ndjekur dhe çfarë mund t'i referoje dikujt që ta bëj? Patjetër duhet pak eksperiencë, sepse idetë nuk mund të lindin kështu. Sot më lindi ideja që do bëj këtë. Dhe shpesh të rinjtë kanë këtë tendencë, sepse normal nga mungesa e eksperiencës, që kur janë në universitet, ato kanë një ide sepse e kanë parë që është aplikuar diku jashtë, një diçka që në Shqipëri mungon, një shërbim dhe kanë atë tendencën që do ta bëjnë në Shqipëri këtë gjë dhe fillojnë sepse mendojnë që duke bërë një aplikacion mobile ose një website do bëjnë një biznes të suksesshëm. Po në fakt nuk është aty, pra ky është një nga ato leksione që unë tentoj gjithmonë të jap brezit të ri, pra asnjëherë biznesi nuk realizohet i suksesshëm vetëm sepse di të bësh një teknologji, ti duhet kuptosh njerëz sa nevojë ka tregu për ato që po bën ti, pra për atë produkt që ti ke në mendje, sa nevojë ka tregu, çfarë risie po sjell, kush do jenë klientët tuat të parë, kush do të ta blejë në fillim ty atë. Dhe kizën duhet ta mendoj. Dikujt që ka mbaruar dhe ka këtë backgroundin tënd, që themi ka mbaruar ekonomikun dhe ka mbaruar edhe informatikën. Mundësirat sot ka shumë mundësi. Pse e them këtë? Po ta vesh re tregu që ne punojmë aktualisht quhen tregu fintechs, që do të thotë financial and technology. Dhe njihet si tregu fintech, që ka dinamikën më të madhe që po ndodh sot, prandaj dhe quhet revolucion, jo evolucion. Shërbimet financiare të dikurshme, fal teknologjive të reja që kanë hyrë, po transformohen komplet, pra njerëzit po i zgjidhin ndryshe. Dhe në këtë prizëm ka shumë lloj zgjidhje financiare, të cilat në botë bëhen ndryshe dhe te ne nuk bëhen akoma. Pra si thosh tregu është akoma i virgjër në fushën ku ne po punojmë. Ka shumë që mund të optimizohen. Dhe këtu po të jetë një ri me pak eksperiencë, pra që ketë eksperiencë në fushën e teknologjisë ose të financës, mjafton që si thosh të investoj te pjesa që i mungon, pra nëse është në teknologji, mund të investoj pak në financë, të bëj në një internship në ndonjë bankë ose në ndonjë institucion si puna jonë. Dhe ai pastaj sa shumë gjëra mungojnë në këtë treg dhe sa shumë gjëra mund të bëj. Tash po bisedonim dje që në fakt është gjithë kjo mungesë e madhe në treg janë oportunitete. Për një të ri të këtij lloji, Linda, me këtë background, për një student që sapo ka mbaruar apo po mbaron, çfarë mundësish mendon ka në tregun ton kur ajo që kemi thithja më e madhe që po bëhet me perëndimi janë bluezat e bardha dhe në fakt janë ata që vinë nga shkenca e teknologjisë. Për aplikime sot këtu tek ne, dikush që do dhe që zgjedh, çfarë mendon që ka në tregun ton platforma dhe kjo ndoshta mund të jetë edhe EasyPay, po mund të jetë edhe në për grupet në cilat ti je përfshirve dhe ke ngritur dhe janë disa networks të cilat ne më mbrapa të shkruajmë edhe në shënimet e podcastit, por të doja më shumë të thoshja si mundësi reale nëse dikush do doj që me gjithmonë të vi të mësoj. Po,
duhet të them që sidomos për profilin që ne kemi, teknologji dhe financë, ka patjetër shumë nevojë, sepse çfarë ndodh është që ne kemi kërkesa, pra tregu biznesi ka kërkesë, po ndërkohë nuk gjejmë njerëzit e saktë. Dhe ajo çfarë, sidomos në tregun e teknologjisë informacionit, problemi më i madh është që po kalojmë një krizë stafi. Pra nuk ka ajo që quhet skills gap. Pra nuk ka. Çfarë duhet të kenë? Linda, çfarë duhet të kenë taj të rinj sot, nëse do duhet të vinin, cilat janë ato aftësi kryesore duhet të kenë, të kalojnë kohën e provës dhe të futen në tregun tuaj të punës? Po, mjafton të njohin një minimum të programimi. Ajo që ne preferojmë është për shembull gjuha .NET, por edhe nëse njohin gjuhën C, C+, etj. Gjithsesi, pra mjafton këtë dhe ne pastaj I fusim në programe trajnimit tonat për 1 deri 3 muaj dhe në qoftë se shohin që I riu ka kapacitet, sigurisht që është mirëpritur në komunitetin e skuadrës. Absolut. Linda, dhe një pyetje që kisha, po në fakt është do ta them në aspektin negativ, por që kam idenë do të dalim në të njëjtën pikë. Cilët janë dhe persona që në fakt I kanë pasur këto aftësi teknike, por ju keni parë që në fund të 3 muajve nuk kanë qenë një përshtatje për skuadrën tuaj? Shumë vështirë të gjenden, sepse çfarë ndodh me ne, të paktën në teknologjinë e informacionit I vë direkt në provë. Mjafton ne që ditën e parë, nëse ai thotë e di këtë gjuhë, programimi, edhe pa filluar internshipin, ne japim një mini projekt të vogël, për të kuptuar se ajo që thotë në CV, se shpesh CV të mbushen me ujëra bosh, po në fakt nuk, ose mendojnë që din, po në fakt nuk din. Dhe në qoftë se thotë që unë di këtë gjuhë programimi, ne japim një projekt të vogël, minimalist, kuptohet, për të parë se sa vërtet e njeh atë që thotë. Në rastet kur ju është dashur të mos mirëni dikë, çfarë ka munguar kur këta persona kanë dalë nga një shkollim I plot? Dhe nuk dim. Pra pavarësisht se kanë dhënë provim, ai projekt që ne kemi dhënë nuk ka ditur ta zgjidhë. Pra që aty kupton që nuk është për këtë nivel. E kuptoj. Kjo është faza e parë. Faza e dytë, pastaj përgjithsisht ne personat mund të them, pasi kanë kaluar për zgjedhjen e parë, mund të them që 80-90% atyre që mbarojnë internshipin të ne fillojnë punë pastaj. Kështu që acceptance rate është e lartë mbas filtrimit të parë. Mund të thuash në parim, çfarë mund të jetë një burim që për ty është frymëzim? Dhe flasim që jetojmë këtu në Shqipëri dhe e themi këtë për arsyeën e thjeshtë që gjithandej shumica dëgjojmë që nuk janë shumë të kënaqur me ku jemi, me çfarë po bëjmë, si po ecim. Çfarë është gjëja që ty të frymëzon në fakt kur del në punë? Angazhimi që kam gjithë ditën, puna që bëj, me të cilën nuk më mjaftojnë orët që I kushtoj. Gjithmonë dal me gjëra që nuk kam arrit I bëj gjatë ditës. Dhe kjo më bën që të ndihem e mbushur dhe gjithmonë të mendoj se sa gjëra kam për nesër. Dhe në këtë mënyrë nuk e kot mendosh që do doja të ndryshoja jetë dhe të bëj një jetë tjetër. Sepse faktikisht kjo që bën të pëlqen, shef rezultat, e ke shumë të matshëm rezultatin dhe sigurisht që nuk të bën të mendosh pastaj të fantazosh që po sikur të shkoj në këtë cep të botës, po provoj këtë shtet tjetër, po sikur të aplikoj këtu gjëra për të cilat ti nuk ke asnjë siguri që do të eci ajo gjëja që po provon. Nëse do kishe siguri, ajo që diskutojmë është tjetër gjë. Në shumë drejtë. Nëse do të provosh, thjesht të testosh, më mirë testohu në tregun tënd. Ku më mirë se të të njohë një shqiptar, nuk mund të të njohë një gjerman ose një austriak. Kështu që provoj herë forcat e tua këtu, në këtë treg, ku unë e garantoj si biznes, garantoj që kërkesa e jonë si biznes është shumë e madhe se oferta që vjen. Dhe kjo është një mundësi që mund ta kenë, por pyetja ime është në këtë ditë që nis në mëngjes, cilat janë disa rutina që ti mendon që mund të jenë produktive? Që të bëjnë ty të paktën produktive. Mundohet të prioritizosh gjërat, pra se mënyra, sidomos kur ke shumë dinamizëm në punë, mënyra për të fokusuar është shumë e lehtë. Kur ke vetëm 1-2 gjëra për të bërë në ditë, sigurisht nuk ka shumë për t'i dhënë prioritet. Se ke 20-30,
Pastaj dhe në varësi që duhet, për dikë tjetër është prioritet njësh, po për ty nuk është. Megjithëse unë pak a shumë e di, kush mund të jetë sot në tregun e punës botëror, në drejtimin tuaj, themi në fushën tuaj, kush është ai person që ti mendon që e ke model ose një person cilin ti mendon që frymëzohesh sepse shef një progres apo një sukses të tyre, i cili lehtësisht mund të jetë i bëshëm dhe në punën tënde. Tashi nuk do ta lidhja shumë si thosh profesionin me biznesin, ose si thosh individin me biznesin. Pra në nivel kompanish, sigurisht që ne kemi disa kompani që sot në botë quhen unicorn, pra ato që kanë lindur dhe po zhvillohen si puna e Google-it e tjerë në fushën që ne punojmë, janë tipi PayPal-it, janë kompani si TransferWise, WorldRemit, pra janë ca kompani që ato po zhvillohen shumë shpejt në gjithë botën dhe sigurisht që ne i shohim me adhurim, por nëpër masat tona të vogla dhe tentojmë të marrim, të mësojmë sa më shumë nga natyra. Tërë gjë, sigurisht edhe në rang individi çdo njeri nga ne ka ato mentoret e vet, të cilët ti gjithmonë ka dikush që të ka këshilluar dhe është shumë mirë ta kesh. Ne kur ishim, si thosh, mbasi mbaruam shkollën, nuk na mësonte njëri, pra lloji edukimit ishte i tillë që nuk i kushtohej shumë rëndësi mentorship, por që sot është shumë e rëndësishme. Dhe sigurisht edhe unë kam 1, 2, 3 mentore të mi që si thosh indirekt, nuk kanë lidhje me profesionin, pra janë profesion komplet tjetër, po që më frymëzojnë. E kuptoj. Ti themi një të riu që sapo del nga shkolla. Gjithmonë duhet ta gjej, pra mos ta quaj apo jo mentor është tjetër gjë, se nganjëherë dhe nuk kuptojnë konceptin e mentorit, çfarë është. Por duhet të gjej një person që ai gjen mbështetje dhe për të cilën është i sigurt që është më i suksesshëm se ai. Pra gjithmonë të tentoj të ri me persona që janë më të suksesshëm se ai dhe që ai do donte që një ditë ishte si ai. Diçka të tillë është vlerë e shtuar për ty se gjithmonë do kesh të mësosh. Që e frymëzojnë dhe që janë më të suksesshëm se ai në aktualisht. Linda, kur ishte ai mendimi apo ai momenti kur EasyPay për ty ishte si një unicorn këtu? Kur që momenti dhe nëse mund ta kujtosh çfarë ka ndodhur, ka qenë sepse ke dëgjuar diçka, ka qenë sepse ke parë një mundësi, ka qenë sepse provove diçka? Si ide kështu lindi sepse unë të kam treguar, pra kam punuar në sektorin financiar, në banka, institucione financiare, në kryesisht duke drejtuar departamentet IT-e dhe ty tash se pse ishte mungesa. Në 2010, kush ishte mungesa. Ndërkohë që ato që quhen mobile payments, pagesat me celular kishin filluar të zhvilloheshin atkoh në Europë dhe në mbar botën, tenes kishin filluar akoma. Dhe mendova që okay, pse mos filloj të mendoj dhe unë për një diçka të tillë, pa e ditur sa vështirësi kishte, sepse ndoshta po ta dija dhe s'do të kisha filluar. Por duke mos e ditur kështu. Pastaj pjesa tjetër është të tipit duke tentuar gjithmonë t'i bësh hapat e vegjël, aq sa së shtrish këmbët sa ke organin. Kështu është rritje e ICP. Pra jo me hapa gjigant, do të thotë që të kesh një high investments, pra investime shumë të mëdha nga mbrapa, gjë të cilat është shumë vështirë t'i gjesh në Shqipëri. Por që me kapacitetin tënd, me aq sa arritesh çdo vit, prap je e kënaqur me çfarë ke arritur. Dhe pak a shumë këtu e shoh ICP. E lidhur me këtë, nëse do të kishe sugjerim në fakt për të marrë si vendim nga vendimarrësit në Shqipëri, gjithmonë flasim në fushën e fintechut. Çfarë do të ishte diçka që ligjvënës do duhet ta vini në praktik me qëllim që të mbahesh e truri këtu, por nga ana tjetër edhe për të krijuar mundësi? E kuptoj. Po marr një krahasim që është i kohëve të fundit, çfarë ndodhi në Europë dhe meqense edhe ne atë bashkuar Europës së shpejti, sigurisht do ishte mirë ta ndiqshim dhe ne. Juridikisht ose mbas reformave na takon ti përshtatemi, po se kur do ndodhi këtë nuk e di, sepse është si thosh i takon politik bërësve, nuk na takon ne. Por çfarë ndodhi në tregun evropian është se të gjithë këto fintechs që fillon të lulëzonin vitet e fundit, kuptohet duke rritur kompeticionin në treg, duke hudhur zgjidhje të reja, dhe ngadalë u bën kompetitor të bankave. Dhe sigurisht, por gjithsesi
kompani si puna jonë nuk punojnë dot pa bankat, sepse paraja fizike është gjithmonë në banka. Pra ne gjithmonë menaxhojmë paranë elektronike. Po ndërkohë tregu priste me padurim zgjidhjet e reja inovative. Dhe çfarë ndodhi është paktën në Bashkimin Evropian ato miratuan në 2015-16 diçka e tillë, një direktivë, pra një rregull, cilën i detyruan bankat PSD2-shit që rregullon tregun dhe i hapi rrugë pafund këtyre zgjidhjeve inovative të sektorit financiar. Dhe sigurisht është akoma në evolucion, prishuar në drejtimin pozitiv. I dha një vrull të papar këtij tregu. Shqipëria duke qenë kandidat për në BE, në bazë të reformave që ligjvënësve shqiptar që të miratojnë pak a shumë të njëjtën rregullore dhe për Shqipërinë. Ky ligj do dali, sigurisht që do japi një frym shumë të madhe zgjidhjeve inovative në sektorin financiar në Shqipëri, absolut. Po ne po presim atë ditë. Okej. Po ndërkohë për këtë ditë, çfarë mund të bëhej për përgatitjen e të rinjve? Do thoja që ta fillojnë me gjëra shumë të vogla. Pra të fillojnë të mendojnë që unë do doja të jepja këtë zgjidhje në treg, ose të vinë të konsultojnë me biznesin. Ne kemi me 10 ide në kokë që nuk i realizojmë dot, sepse s'kemi resurse, nuk kemi njerëz. Pra, ndërkohë që ka njerëz që thënë unë s'di ç'të bëj nesër dhe duhet iki se s'kam ç'a bëj në këtë vend, ne kemi ide, kemi mundësi, po s'kemi njerëz. Pra, nëse këto dy segmente nuk bashkohen me njëri tjetrin, sigurisht që gjërat nuk do ndryshojnë. Unë besoj, Linda, që ndoshta kjo do të jetë një thirrje për ty dhe për mua. Unë merrem me njerëzit, ti merresh me fintechun, me qëllim që të kemi mundësi të krijojmë një lidhje të shkurtër, do të thoshë, midis atyre që realisht e shohin largimin jo si një zgjidhje për karrierë, por si një shpëtim nga bezdia e mospasjes të bësh diçka. Linda, në 2 fëmijët e tu, cila ka qenë qasja jote për edukimin e tyre për tregun e punës? Jam mësuar t'i lej të bën gjërat vetë. Si është ajo shpreha që mos e mëso fëmin si ta haj peshkun, po mësoje si ta zër peshkun. Ta më shbaj model se e theksoj gjithmonë, pra sipas modelit. Në qoftë se ato të shohin dy prindër të suksesshëm, sigurisht që do mësojnë nga. Ne e kuptoj. Ishte një grup njerëzish me cilët kam komunikuar këto ditë dhe në një nga bisedat e fundit që unë kam bërë, kam thënë dhe shprehjen që për shkak që fëmijët sot nuk kalojnë ca vështirësi të caktuara, ne si prindër e kemi më të vështirë t'i fusim në tregun e punës. A mendon që ky si brez ka sfida më pak se sa kemi pasur ne? Do e thoja, secili brez që kalon ka sfidat e veta. Ne ato mund mos kenë kushtet ekonomike si që kishim ne përpara aq të vështira, por këto kanë sfida shumë të tjera, sfidat e globalizimit, botës pafund të informacionit, të cilat po nuk qese nuk janë të filtruara siç duhet, do ta konfuzojnë, do t'i çojnë në rrugë të gabuar, tjetër. Dhe sidomos brezi më i kaluar nuk është rritur me botën digjitale që është totalisht një botë tjetër. Kështu që e para misioni joni është një herë të tentojmë t'i afrohemi atyre, se është shumë vështirë që ato të na afrohen ne. Kështu që duhet bëjmë ne përpjekje më aq sa mundemi që t'i afrohemi, sepse vetëm duke i afruar kuptojmë botën e tyre dhe arrijmë t'i këshillojmë me pjekurinë që kemi. Linda, do bëj disa pyetje në të cilat unë filloj fjalinë dhe unë pres të lutem ta mbarosh ti. Dhe unë them, leku për mua përfaqëson biznes, po jo primar. Okej. Vlerat e Lindës, pa cilat nuk mund të bëj dot janë integriteti numër 1. Persistence, këmbëngulësh për të arritur diçka. Durimi që të kalitet pafund. E vërtet sidomos në tregun shqiptar të duhet një çik me tepria, ja? Shumë e vërtet. Puna më e keqe që ke bërë ndonjëherë, Linda, për hir të pagesës apo të nevojës. Nuk ka punë të keqe për se, por është puna e cila nuk të ka pëlqyer, nuk të ka mbushur. Nuk e di nëse mund ta quaj veten fatlume, por si thosh nuk më është dashur të bëj punë për të cilat i kam urryer. Por mund të them që në fillimet e mia kur isha në junior level, pra mund të kem bërë dhe punë logistics, kishim një kompjuter me zyra, pra që shumica ishin logistics, kishin fare lidhje me profesionin tim, që kam filluar dhe unë karrierën, po vitet e para, po kanë qenë po kanë pas secila bukurinë e vet, nuk mund të them që në 10 vjeçarin e ardhshëm, unë e shoh EasyPay si
Dhe po në 10 vjeçarin e ardhshëm, unë e shoh lindën si EasyPay do doja ta shihja minimumi në Ballkan. Pse jo dhe më tepër, ëh? Po, minimumi në unë Ballkan. se diskutoj është për më tepër. Ndërsa lindën do ta shikoja përsëri të lidhur me EasyPay, por them që nëse do nis ndonjë iniciativë tjetër më vonë, pas 6-7 vitesh, ndoshta do ishte edhe jo IT, do doja të provoj edhe një gjë tjetër. Ase ndryshim. Vajza dhe EasyPay kanë të përbashkët, djali im dhe EasyPay kanë të përbashkët. It's my baby. Nëna e tyre mundohet të ndaj kohën, sa nga njëri fëmijët e tjerë, siguroj. Tash nga njëherë mama merret me fëmijën e vogël, s'merret me këto më të ngel katrit mallit, po. Linda, i shikon fëmijët e tu në të ardhmen në biznesin tënd, të bashkë, të tre bashkë për shembull? Do doja shumë të shikoja një ditë, po nuk e di, është zgjedhja e tyre, nuk është e ime. Se di, do ta vendosin ato kur të mbarojnë shkollën. Duke u stërvitur vazhdimisht për tregun e punës ku ti je, dhe që ke një pjesë luani, të themi. Cili është ushtrimi më i mirë që ti bën për të qenë gjithmonë në formë? Po. Mundohem e para të krijoj sa më shumë kontakte me persona që e tham, janë të suksesshëm në fusha të tjera dhe gjithmonë është mirë që të kesh kontakte me të tillë persona, po sigurisht duke mbajtur gjithmonë fokusin për të mos dalë nga fokus. Ai grup që ti je, ajo shoqat, ajo duhet të ketë një lloj lidhje me profesionin tënd, me punën që ti bën. Pjesa e ato që quhen inovacion ose startups, ose që kanë lidhje me entrepreneurship, që ky lloj ekosistemi ose komuniteti i vogël ka filluar të krijohet, ku kanë filluar të krijohen disa hube, akselerator, që mundohen të tërheqin brezin e ri për të bërë diçka të tyre, për të filluar një biznes. Në disa role, në disa pozicione, përgjithsisht ato që më disa herë në rolin e mentorit, ndonjëherë në rolin e jurist, ndonjëherë në rolin e sponsorit. Janë një sepse më pëlqen të merrem me brezin e ri, pra është primarja. Më pëlqen fusha ICT-s që kam zgjedhur, sikurse e thash, dhe sigurisht këto bizneset e reja gjithmonë të lidhin me teknologjinë. Dhe një ndër arsyet që e lidhim edhe me tregun e punës është sepse aty ti identifikon dhe talentet e reja, dhe disa nga këto talente, një pjesë të mirë të stafit unë e kam gjetur në këto lloj kompeticionesh. Zbuluar edhe janë akoma sot në ekipin tim. Linda, nëse do të mendoje që kishe përballë disa nga ata të rinj, të cilët mund të kenë gjetur rrugë të ndryshme, sot të dalin dhe të bërtasin për të drejtat e tyre, të cilat nuk din t'i artikulojnë sakt. Ajo që unë do të doja, nëse do të kishe mundësinë t'i drejtoheshe me një kërkesë e cila mund të ishte mirë për ta dhe mirë për biznesin, çfarë do të ishte? Që mund të jetë kërkesë, mund të jetë këshill, mund të jetë një mendim, një sugjerim. Të kërkojnë të drejtën e tyre në mënyrë strategjike, pra jo të dinë se ku po shkojnë. Duhet forcat e ndryshme strategjikisht të fokusuar, që nuk është e lehtë për moshën që kanë, janë moshë që të rriqen kollaj nga ta mos të harrojnë gjën kryesore për të cilat e kanë emrin student. Pra janë diku për të mësuar. Dhe gjëja bazë për ato është çfarëdo që të ndodhi me gjën e madhe, gjëja vogël të bota e tyre vogël është që duhet mësojnë për një zanat që ato kanë vendosur. Sa duhet të investojnë strategjikisht dhe sa duhet të investojnë te shkolla. Është zgjidhje personale. Totalisht me ty. Edhe unë mendoj që duhet të artikulojnë një orë më parë çfarë nevoje kanë që u bëhet mirë atyre, në fakt. Edhe ajo që unë po shoh me shqetësim është mungesa e artikulimit të nevojës të përgatitjes për tregun e punës. Lidhjes sa më të madhe të shkollës me biznesin, me idenë për të pasur përgatitjen pa dalë nga bankat e shkollës, të paktën përgatitjen bazike. Dhe këtë ndofta kjo është çik më e mirë e bërë në anën e teknologjisë tek ju, por sidomos në fushat e tjera unë mendoj që lë shumë për të dëshiruar. Linda, çfarë mund të ishte një këshill tjetër që doja t'ju thoshe përpara se ta mbyllim? Investoni te vetja, qofse një audienca është fokusuar te të rinjt, investoni te vetja sa më shumë të lexojnë, sa më shumë të mësojnë. Edhe se sot ka burime pafund, supozojmë se profesori nuk e dha mirë lëndën, supozojmë se nuk u bë mësimi, supozojmë se nuk kishte konvikte, supozojmë se nuk u pagua. Investo ka 100 mënyra në internet që mund të gjesh mënyra për të mësuar çdo ditë. Atë gjuhën e programimit që kërkon tregu,
atë idenë e re që mungon në Shqipëri, po që është në një shtet tjetër. Pra, nëse do zgjedhësh burimet e mirë filtruara, ke mundësi të zhvillohesh, absolut, në çdo treg që jesh. Linda, ku mund të gjejnë njerëzit nëse duan të kontaktojnë me ty, për sa ti ofrove që mund të bëni si kompani? Që flas për internshipet, që flas për të çuar ndofta links me këto hubs apo accelerators që janë bërë. Do më gjejnë kollaj ke info@easypay.al, që është si thosh theoria në model. Linda, jam e bindur që ne do ritakohemi bashkë, sepse unë po shikoj që ka shumë fusha që ndofta ekspertiza jote e bashkuar me ekspertizën e personave me të cilët unë punoj mund të ketë shumë vlerë për ata që na dëgjojnë. Po për sot falenderoj jashtëzakonisht edhe të uroj gjithë të mirat. Edhe podcasti quhet Miqësisht, kështu që të uroj miqësisht gjithë të mirat. Falenderoj shumë dhe unë Elida, dhe jam e sigurt që secila nga ne sjell vlerë të shtuar. Okej, faleminderit, do na flasim. Bye bye. Faleminderit. Pafshim.